Kjo pikturë e vrimës së çelësit si simboli i Përgjimit dhe cënimit të privatësisë në komunizëm u vlerësua si një ndër punimet më të mira të programit edukativ Mbresa. Fituesja Meriem Qazimi tregon për jetimin e pasqyruar në atë lajë. Vrima e çelësit është një vend ku ti mund spionosh. Dhe përveç faktit që ti mund spionosh, ka dhe një kuptim të dytë, që shtëpia Gjetheve është për të spionuar, por që dhe spionohet vetë ajo. Në edicionin e katërt të programit Mbresa nisme Ministrisë së Kulturës dhe Muzeut Kombëtar Shtëpia me Gjethe, morën pjesë 90 nxënës, të cilët përmes mediumeve të ndryshme shprehën emocionet pas vizitës në Muzeun e Përgjimit. Guri përfaqëson ftohtësinë. Dhe ashtu ishte edhe koha e atëshme, një ftohtësi e tërë që njerëzit nuk kishin të drejtë të flisnin gjën që ato dëshironin. Drejtori Etleva Demollari shpjegon se ky konkurs synon të nxjisë kreativitetin e të rinjve, si dhe e njohata me të shkuarën. Mbresa, programi që ne ideuam shërben për të thelluar më tepër jo vetëm njohjen historike dhe shoqërore të së kaluarës komuniste, por njëkohësisht për t'ju dhënë mundësinë për t'u shprehur, për të nxjerrë mësime dhe për të ndërgjegjësuar mbi burimet e së keqes. Pedagogët Vladimir Myrtezaj dhe Ernestina Halili, pjesë e jurist, inkurajuan nxënësit të ndjekin ëndrat e tyre. Mos e falni lirish lirin tuaj, zgjidheni, mos dëgjoni shumë çfarë ju thonë dhe çfarë ju këshillojnë. Sa mirë që Shqipëria ka nxënës si ju, të rinj si ju. Punimet më të mira të nxënësve, ashtu si çdo vit, do të përmbledhen në një katalog.